Isha pak majdanoz. Nuk e di nga është zhduk. Ok, kush Iliri? Iliri se nga ju. A i thua do të lutem kur të vi? Që Po. duhet të ashtu, po, mos harro. Ja. Ok. Ne drejtuesi duhet ta shohim vetëm? Po, jo, edhe të tjerët. Gjithë? Grupi? Jo, më duket drejtuesit, më fal. Jo drejtuesit. Është që. Ja. Po e pe Iliri me në e cap? Po nuk e zonë da, jo pak e shikoj. Po Ilir. E bëm si mbretër, dore lani ka shtretër. Ah, mor dore lan, mor dore lan. Zemra ime tani për ty po qan. Jam fakir, një shtrat të thatë e kam. Ah, ç'do ta doja një dore lan. Vjershën e marum. Tani fillojmë këngën. Ja nisi me këngën. Ua, këto. Hajde flejmë të tërë. Hajde, vazhdojmë. Hajde gjithë së bashku. Na leni se pak të gjumin e kena veç. Ti qenë ka si Gjithë djetë. ditën bashkë kena. Hajde të gjithë së bashku. Pa tjetër. Ja, tashi. Vjero mirë shtrihet. Oro mirë, po. Vjero Kjo është sfida. I të jerë ta shoh, oro mirë. A, i butë, tham qa? Oro mirë, provoje një herë të lutem. 1 2 Po më ka frikë, do me hedhi. Ua, moj mami! Sa me fat jam që s'më bëri gjatë. Qarariu. Bu, bu, mi mami. Qa krevati. Qa krevati, mi mami. Bu, bu, mi mami. Okej, më duket se filloi performanca. Wow, tashi s'ngrihem që këtu, nuk lëviz. Edhe dhe ku kështu si ato të mjelmave. O, çfarë jete. Dhe ku kështu si ato të mjelmave. O, çfarë jete. Ua, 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 prit vete syzet bile. Që ta Çfarë shijoj. jete. Jetë u bu bu mi mami. U, bu, bu. Si sardele duket. Tashi, unë nuk lëviz që këtu. Më shumë si delin se sa si sarë. Sara dhe dele. Sardele. Paska dhe kuver. Sara dhe tre dele. Unë i futa komut brenda në kuver. O, çfarë jete. Po, jeta funit. Zema Një sekond, një sekond. A është gjatësia mirë? O, O, del dhe Qen dhe ka- bro. Edhe prap vend. që ka king size. King Stallash. Prit, tashti. Po me dash, me me kështu. Të zem Kështu. kështu. Kështu nuk flihet dot. O, se u bërë si ai. Thëpi më thëpi. Romea, si që shi në gjithë dy grame. Po. Thuajeni më shqip Më fal pak. Të lutem. Që ka shumë i mirë, se pas ka elasticitet. Kale pak apo Shtyn ti çik shtyu. vini. Po mos ta shtyn çik. Ku shtyemi, ky më ka bërë gjatë fare. Ky më ka shtyp si... Nuk e di si më ka bë, po aj, s'ka gjë, më Unë pëlqen, unë jam të pëlqen. flejt fakt si që flejke krevati im, kështu zej një cep dhe flej kështu. Po, ce, po, dhe gjithë prapamita ke unë dhe kurrizi. Jo, andej, andej mirë. O, çfarë Mirë jo. jete. Ha. Ja një sekundë të Tani ju lutem. lutem na tregoni Sa një marrë bravo. me flet një njerëz. Katër sardele. Okej, atëherë turni tjetër. Sardë dhe deli. Do vini ta provoni ju. Një sardë Jo, dhe tre dele. jemi neve Jo, një. dhe po ulëm pastaj do flem aty. Okej. Atëherë, po e bëjmë ne. Shiko ka dhe një vend për ty. Mos na e dekonspiroj den. Që visa ka Sa kanaqis. Ka dhe një vend të Hajde, Shiko, Kevisa, është fiks për përmasën tënde. Hajde. Timen? Jep të Romir, s'kam nevojë për organ, fare. Hajde, Se erdhëm Klevisa. të mirë, mirë, me kanë Eja, të Klevisa, eja. Qeka shumë. Qeka shumë mirë, vetëm nuk e di, është krevat ekspozitori apo Tani nuk është për ekspozitor. Është për i vërteti kjo apo është Tani për i është i ekspozitor? ekspozuar. është i ekspozuar? Kështu i keni gjitha? Mos ndoshta nuk duhet i ham gjërat e ekspozitorit, po s'po bëjmë gabim që jemi hup këtu apo Jo, ka ikur ai rregull javën e parë. Tani mund të ham çdo çdo gjë nga ekspozitori. Edhe dhe vetë ato pleksit prandaj ndryshojnë e pas. Po e latë këtë krevatin këtu, unë do Për te shakas, po më pëlqeka, po më pëlqeka shumë. Na qave, Edhe na mua. qave. Qeka, Ua, na theu brinjët. qeka fantastik. Bo, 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 na theu brinjët. Shkatrove, ore, shkatrove. Prit se ta provoj edhe Të një jep janë i këti, se iku kjo. Provoj edhe një me të. Jep janë i këti. Atëre, Kjo kjo është për origin. Origin gri në polyester, elegancë dhe frymarrje. Qyqa. Prit të lexojmë diçka tjetër. Shtresë My Form Air me densitet të lartë, trajtim fibersan, mbrojtje natyrale kundër Picu Bugatti. alergjenëve. Ua, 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 ua. Allah mos e frymëzoni kaq shumë, po na mbytin. Për t'ju shpjeguar po. O, brinjë, o, E brinjë. mira, e mira e O, këtij më ke kap ke krevatit. brinjë. Soni se doja të thua diçka. Jo, jo, ishte Le shumë pesha E mira e këtij krevatit si është mi shumë të rëzi, nuk ka po. shumë suspacion. Pra, Jo, ti jo. mund të lëvizësh nga ana jote, po në anën time nuk ndodh asgjë. Është e sigurt, po, është vërtet. Që ka, që ka me dyshek memory. Nga një anë tërmet, nga një anë tjetër. O, çfarë jete. Po, lexoj një libër. O, çfarë jete, si isha shtrirë kur në krevat me Mimoza Ametin, Ua, thonë me Romir Son, Soni Malaj dhe Sara Karaj. Ua, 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 ua. Po mirë, ti mund të thuash ndonjëherë që unë me Mozën dhe me Sonin kam fjetur në një krevat. Po. Edhe me Sarën. Edhe me Muza, si Sarën. s'bën një podcast në krevat? Jo, e kam unë poshtë E organit. keti po shërgan? Po, unë e kam, E kam ftuar. Si quhet Dorelan? Në Dorelan. Në Dorelan? Në Dorelan. Një dorë, Një dorë e lan, një dorë e mban. Dorelan, në Dorelan, së bashku në Dorelan. Po. Tuf. Tuf, tuf, nga 4, 5 mund flini. Një dorë e mbajnë, dorë, një Po, tam- një familje në zë Të, këtu. të kesh dy, një ta mbash tha dhe një ta qash. Po, po. Po, nëse do kesh një fëmijë Saromiri, një familje Një fëmijë Saromiri. Saromiri? Saromiri. Një fëmijë Saromiri. Interesant ky krevat. Shumë interesant. Pas ka Unë tani e kam, unë tani e kam më të qartë performancën time, si çdo Po, bëj. po, edhe unë. Edhe unë, edhe unë. Që kam e E do ta provosh, se amortizator. çohem, unë s'ka Jo, problem. s'ka gjë. E shoh kështu. Po bëni një kështu girlish. Bëni një shtrirje Këtu girlish. mund të bësh edhe diçka tjetër. Mund ta bësh edhe kështu. Shikoj? Tash i di unë se ç'bëhet këtu, po si bëjmë dot. Ua! Po me kë për shembull? Si me kë? Do të doja S'ka rëndësi ti. fare me kë, rëndësi ka. Si s'ka me kë rëndësi? Si ka? Po këtu jemi me drita ndezur, si jemi me drita fikur. Pse, bë, bë, Si e kemi vënë Mozën. bë dhe një shtriqe. Ha, Moza. Po me kë pra për shembull? Si me kë? Me kë? Oh, po. Këtu jemi në Nuk na podcastin tim poshtë Jemi vetëm organit. goca. Po që organi me Si t'ja kë? bëjmë ta fikim këtë gjën. Me, me kë? Ke ftohtë? Me kë? Vdisha. Me kë do mendoje ti për shembull që do të doje të kaloje një natë te ky krevati Dorelan nga ferma? Nga ferma. Po nga ferma. Iku, iku ajo. E ktheu kurrizin kamerë. Ua, u kthye prapë për Po zotin. ç'ke ti me kamerën, mos e shif më Ta se te kamerën. iku ai që do kaloja natën. Ta bëjmë kështu. Me sy mbyllur? Hajde, Me sy mbyllur. Unë mendova Sara që tha iku ai që do kaloja një natë. Edhe unë e mendova, po pastaj ndryshova Shiko, mendje. Fantazit më të çmendura në krevat janë. E para, tani që i ke dhe sytë mbyllur. Unë këtë krevatin do ta vendos një herë në një pyll. Au, dhe poshtë gjetheve, do rria, do shijoja ajrin dhe po të kisha mundësi dhe në një gjë tjetër. Qa shijon poshtë gjetheve? Vesën? Vesën e gjetheve?